הייתה קלובה תר איטלין אסקול סטקובה מרשיפרין והייתה קלובה תר איטלין אסקול סטקובה מרשיפרין Shace ne dorntime yasata nyaram arbreshsime nimanu shace ne dorntime o yasata nyaram Arbreshësime. Sunaj Saraçi dhe Vera Oruçaj prej shumë vitesh janë pjesë e skenës muzikore. Vera si një ndër këngëtarët më të njohura në Kosovë, Shqipëri e diasporë, si dhe Sunaj muzikant i talentuar dhe këngëtar shumë i njohur. Vera Oruçaj u martua me Sunaj Saraçin, me të cilin dhe ndërtoi jetën e karrierën muzikore. Dikur Vera Oruçaj u bë e njohur si prezantuese në Kosovë, e më pas fitoj mjaft popularitet edhe si këngëtare muzikës popullore, dhe jo vetëm. Sunaj, Vera dhe djali tyre Seven jetojnë në Amerikë. Vera dhe Sunaj këndojnë e janë shumë të pranishëm në eventet e komunitetit shqiptar atje prej shumë vitesh. Djali tyre Seven Saraçi është shumë i talentuar në muzikë dhe pjesë e produksioneve amerikane. Seven e tregon çdo herë se prindrit e tij ndihmojnë me ide dhe i kanë trashëguar atij talentin. Këshillat dhe kritikat Seven i merr kryesisht nga babai i tij Sunaj, i cili ndihmon edhe në pjesën e aranxhimeve muzikore. Seven Saraçi lindi në Mitrovicë dhe ka jetuar deri në moshën 5 vjeçare atje. Prindrit e tij shkuan në Shtetet e Bashkuara për një turne në vitin 1997 dhe ndërkohë filloi lufta në Kosovë. E familja e tij krijoi një jetë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fund të vitit 97 na erdhi një ofertë për disa koncerte në Amerikë dhe për të bërë muzikë në një restorant shqiptar. Dhe gjatë asaj kohe në Kosovë gjendja politike ishte keqësuar dhe fati jonë që ne kishim edhe djalin Sevenin me veti dhe dita ditës u vështirësua situata keqë më keqë ashtu që u detyruam që të vendosemi për një kohë. Por filluam të mendojmë që të fillojmë një jetë të re këtu në New York, në Amerikë. Dhe muajt e para ishin shumë të mira. Ishte çdo gjë e bukur. Kishim kontakte me kolegët tonë që i njihshim më përpara nga Kosova. Këtu ata ishin me vite. Prandaj edhe me komunitetin, me mbar komunitetin shqiptar kishim mirë pritje, kuptime, ashtu që shumë bukur kalun mujt e pare, ishim për neve shumë të mira. Filluam me angazhimin tonë muzikor, mbrëmje të ndryshme, arrangje familjare, koncerte, ishim shumë të angazhuar. Po ashtu, takuam, si tha dhe Vera, shumë shokë, kolegë që ishin gjatë kohë këtu në New York. Po ashtu dhe komuniteti shqiptar na ka pritur shumë mirë, me një ngrohtësi, me një dashuri. Ata ishin shumë miqësor ndaj nesh, dhe gjithashtu shumë përkras, por ishin shumë të emocionuar. Për një ngjarje që ishin kauzat që ishte duke ndodhur në Kosovë, po ashtu edhe Shqipëria ishte duke futur në rrugën e demokracisë, do të thotë në atë kohë. Ishin shumë të emocionuar në çdo aspekt. E ndisha veten shumë mirë, madhështore. Për mua ka qenë, zdi, si ta përshkruj, si në për Shqipëri, e gjejsha veten këtu. Ndoj, e gjejsha veten se kish njerës tonë mjaftë shumë. Kisha halat për plotë. Ishin koncerte, zdi si të them,
të organizume, organizimi ishte në nivel, edhe ashtu që mund të them, edhe koncertet, kishim edhe ahengje familjar, këndëshim edhe në restoran, vikendeve zakonisht, ashtu që bashkë mirë kalon. Po, na kujtos shumë mirë. E kemi një sakrifica dhe kemi sakrifiku që ja ka vlejt shumë. Ka... Gjitha sakrifica jonë ishte për të mirën e djalit tonë se venit, se ishte koha që të regjistrujmë në shkollë djalin, po për ne këthim në Kosovë nuk ishte në atë kohë, ashtu që pa tjetër në vëdeshte të sakrifikojmë jetën, karjerën tonë, për edukimin e ti shkollor. Si kurse që vën zdo print për fëmijën e ti, për fëmijën e vetë. Por jem të lumë të sepsenash përblyje gjithë këj mundim jonë. Ja ka vlej. Ne, edhe që jemi bashort, ne jemi edhe kolegë, edhe ashtu që se cilin se cilin bashkëpunim, ose veçan ti që e punoj kongën, unë e vetëm ose sunoj, i ndihmoj njëri tjetrit, e plotësojmë, i japim këshilla, kritika. Kritikat gjithmonë janë të çiftit bashkëpunëtor. Po në përgjithësi unë kritikat që kem pas me Verën, gjithmonë kanë qenë në artin muzikor, dhe më thëmë muzikë. Gjithmonë kur këmë desh të kryojmë diçka, këmë pas këtik nda njëri tjetëri, dhe më thëmë si ta bëjmë. Po fatë jënë që jemi me profesion të njëjtë, ashtu që në lesonte të korrigjojmë dhe të ndihmojmë njëri tjetërin. Suno ajo është edhe violinist, ajo është plus, edhe në ndihmon shumë. Ashtu që jemi kështu kompakt. Diaspora shqiptare si komuniteti në Amerikë është shumë i lidhur. Dhe vazhdojnë të bëjnë punë të shkëlqyer për çdo situatë në momente të duhura. Gjithashtu janë të organizuar për çdo lloj feste, si ato kombëtare, ashtu edhe të ndryshme, domethënë mbrëmje muzikore, mbrëmje të veçanta muzikore. Po janë shumë kompakt, do të thotë janë shumë të lidhur njëri mes tjetrës, jemi të lidhur, do të thotë për çdo moment, për çdo aksion që mirë jemi të bashkuar dhe e krijojmë do të thotë punën siç duhet. Për momentin nuk ka, është ndaluar çdo gjë. Po për ne jo, ne ushtrojmë shtëpi. Domethënë, okay. Ne këndojmë për veti, kënaqim. Për të mbajtur karrierën në një nivel ashtu është pak problematike këtu në Amerikë. Flasë për çdo artist, sepse mundësit janë të kufizuara. Kemi mungesë për kompozitor. Ju e dini, arti kërkon shumë kohë. E këtu, si që dini, jeta është pak më ndryshe, dhe të të se cili du të kjetë edhe një pun tjetër primare. Unë edhe Vera çdo kohë të lirë e dedikojmë, mundon të dedikojmë muzikët, dhe më tonë. Me këngë të reja të cilat i kemi në plan, dhe më tonë planet tona jonë, vazhdojnë, zdojnë për në projekte të reja. Filansojnë, sa më shkejtë. Për shkak se gjithmonë ne kemi pas hite që kemi realizuar të cilat ende këndohen nga këngëtarë të ndryshëm, si që shkën nga Deda Sare, Lujmi Lujmi, Gjemile Qyqeku, Sa pa fat kisha qenë, ku e sonte ti, dhe shumë këngë tjera. Por dhash Zoti që kjo ko e trend, si të them, e pandemisë COVID-19,
sa ma shpejt të kalon e t'i kthehemi jetës normale, se është një katastrofë globale e cila e ka trafluar. Rrova me cekë dhe një këngë, më falë, suna e që të ndërprive, gruja në mëri. Ajo është hit, po më dobu. Ato e ka, sunoj e ka marrë përsi për atë obligim. A i tha që obligim është. Edhe është, unë e ndjeja të si obligim që du në të bëjmë. Koncert ashtu madhështorë, të mirë, me këngë të mia, me këngë tona. Ashtu që po presë, vjen ai momenti, se tash është koha që shoshtë, ashtu që po presë të bëhet ma mirë edhe dhe është Zotit këthemi edhe t'i bojmë të gjitha, t'i realizojmë andre tona që i kemi në ndërmend t'i bojmë. Jo, shumë e privilegjuar, shumë më vjen mirë, gëzohem. Nuk do thot që edhe unë e këngë të tyre nuk i këndoj, unë i këndoj, zakonisht në për live albumet i kemi këngë të këngëtarve që unë i dua dhe këngë të tyre që i veqoj. Shumë mos Eli Fara ka këngë të tyre? A, Eli e ka këngë, po Eli e ka këngë i këngë të tyre, po ajo nuk i ka ditë, po mdojë që është ajo këngë e punu me enkës për mua. Edhe ajo e ka cekë, ajo më pak më ka pengu, po nuk është kur që, nuk e ka ditë ndërshta. Të pi, është kënga të pi, është kënga ime, që e ku në radio Prishtin, në cili vit është ekziston, incizimi dhe partitura, të gjitha jonë atje. Ashtu që atë këngë të pi, dhe më vjen mirë që e ka këndu, po kisha pas dëshirë të ditë që është e kënga ime. Krejt qka është qip neve në mungon. Krejt qip në mungon, shumë në mungon. Në Kosovën vizitojmë sa herë kemi mundësi. Se edhe këtu jemi pak të zanon, kemi obligime tjera. Ashtu shumë në mungon Shqipja jo. Kosova dhe Shqipria. Kemi menduar bashkë këtë vetë të bëjmë një rikëthim. Në rikëthim, por rokjo, pandemija do të gjithdo plana në ka dështu, edhe neve dhe gjithë përgjësirë në botë. Të gjithë që kam pas planet të vitë. Ashtu që për momentin tash të shikojmë dhe shta isha dhe kismet vitin e ashen. Dhe ashtu. Rësëvenit, për këshila, për të gjitha mund të folë sunoj, me babin e vetë taj ka. Për jemi shumë krenarë për djallin tonë, për punën që banë dhe talentin që ka. Edhe si kantar, po ashtu edhe si një producer i diplomuar në institutin e SAI këtu në New York, në Manhattan. Rësëveni për momentin gjendet në Kalifornia, dhe është në kontrat me një shtëpi muzikore Universal, shtëpi e madhe muzikore, dhe presim suksese nga aj. Këshilla tona janë që aj të punoj në seriozitet të lartë dhe me profesionalizëm, dhe të jetë sa ma produktiv në karrierën e rrugës muzikore. Si këngëtar, i ka në gjama shumë mamit, por në mënyrën e si producent, si muzicient, është më shumë gavon. Çdo punë që e bën automatikisht ma dërgon dhe të këngën që konsultohet me mu se a është në regull, a sështë dhe të sidomos në miksim dhe në masterin. Se unë e kom provoj dhe të provoj shumë vjeqare me studio. Vetë kam punuar në radio televizioni ishë Radio Televizioni Prishtinës dherë në vitin 1991, kur pastaj në larguan nga puna, dhe të të regjimi atërë sërbë, dhe të ishte ajo kohë e luftës. Do të them që kam pas shumë provoj, se do të premte ne ishim në studio si orkestri i
radio televizionet Prishtinës. Ashtu që me ti konsultohet, Sereni. Thank you.